Këllit që i kam rritur në studio dhe sot gjithë ditën është folur për këtë historinë e masave të arrestit. Famshme që u bë botuaj një muaj. Më kanë sjell një njoftim zyrtar të SPAK-ut, por e lexova dhe më duket si një hartim, nëse është e vërtet gati e vënë dyshim që ka formuluar SPAK-u këtë, sepse është e tmerrshme, është një hartim i jep përgjigje për shembull jo ashtu siç është në media. Media kanë gjithë të drejtën të kenë sa të duash gabim. Po, përgjithësi institucionet thonë që ngjarja është kjo, jo ashtu siç ka thënë gabim të tjerët. Po kjo tregon e para dhe kompleksin që kanë në raport me punën e tyre që duhet bënë me zbatimin e ligjit dhe varen nga oreksi i mediave apo nga intensiteti i lajmeve në media për të patur ato reagim dhe kanë vendosur standard pa precedent. Adi, nuk kam asnjë kompleks, ta them. Unë jam një djalë i ri para se të jem politikan, përfaqësues i opozitës, jam qytetar i këtij qyteti, i këtij vendi. Është e turpshme, skandaloze, e pabesueshme nivelin bataku në të cilin ka rënë SPAK-u, në ndrejtimin e Altin Dumanit, i cili me sa duket kërkon të mbetet në histori si drejtuesi një institucioni më qesharak, i cili arritjen më të madhe tijen kishte burgosjen pa fakte prova dhe akuz të kryetarit opozitës. Do me thënë që të pretendosh sot që fahet në këtë vënd ku prej 11 vitesh qeverisë Partia Socialiste, Edi Rama kryeministër dhe prej 9 vitesh vidhet Tiranën në mënyrë permanente nga Erjon Velia kryetar bashkie. Fajin për këto e ka vjen ta ketë opozita, kjo është një çmenduri e padigjuar më parë. Pse e them kët? Ka një muaj Adi, dhe të jemi të qartë me qytetarët që na ndjekin, ka pothuaj një muaj që flitet për 22 masa arresti që janë dyshuar në lidhje me incineratorin e Tiranës. Se këtë thon këta. Ka një muaj. Nuk ka kërkuar 23, 21 apo 19 siç është në media shpesh, por 8. Aq sa i ka dhënë leje qeveria Edi Rama në këtë rast dhe kolegu i tyre Erjon Veliaj për të ekzekutuar. Pra për këta 8 kanë patur dritë jeshile. Pse e them këtë? E di shumë mirë se kush janë, edhe Mark Lapati, dhe Mark Druic, edhe Çafalionja dhe disa tjerë që kanë harruar, sepse ato letrat i kam çuar unë SPAK. Me firmën time, Çafalionja as nuk e pranonin. Me firmën time, që duhet ta vëzhgonin. Me firmën time, me vullnetin e Partisë Demokratike në muajin tetor dhe nëntor. Këta s'kan bërë asgjë deri tani që flasim. Po kemi çuar edhe disa letra tjera që janë lënë jashtë nga fokusi i jetimit. Këta jo vetëm që nuk pranonin Çafalionën, po sot syri të vë, 100% syri të vë sot të tem tjetrën, kanë nxjerr pamjet e Erjon Velijajt që falenderon Çafalionën si një bamirës të madh që ka ardhur në Tiranë dhe po jep një kontribut kaq të madh me incineratorin e Tiranës. Kur Çafalionja sot është i faktuar të paktën edhe nga SPAK-u me detyrim tashmë, i faktuar që bashkë me këtë grupin që janë lëshuar masat, kanë pastruar 20 milionë euro, që është qesharake. Janë vjedhur deri tani 130 milion euro, kjo është e padiskutueshme. Bijojnë të vidhen parat çdo ditë dhe SPAK-u vjen të mos bëjë detyrën, të mos zbatojë ligjin, të mbrojë Erjon Veliajin. Këtë ta them me bindje absolute. Jo më kot sot është detyruar SPAK-u pas asaj seance maraton ditën e djeshme, ku po ta them Adi, për herë të parë jam ndier shumë mirë me performancën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Po e them të Partisë Demokratike, jo të gjithë opozitës. Partia Demokratike dihen parlament me argument, me nerv, me pyetje produktive, me qasje proaktive, me kritika konstruktive, i është referuar dhe i është drejtuar drejtuesit SPAK-ut. Pas një etiketim, pas një sulm personal, pas gjë. Dhe përgjigja që ka marrë... Cili nga reagimet e ti ju bëri më shumë përshtypje dhe pse? 99% përgjigjeve ishin që është në tim nuk mund shprehem. Po më falë, për çfarë ke ardhur? Për çfarë po raporton? Po raporton për një bilanc një vjeçar pune. Për çfarë ke ardhur të flasësh? Që çështja është në tim dhe nuk mund shprehesh. To janë aferat më të mëdha për cilat është pyetur dje, ditën e djeshme Altin Dumani, për cilin po them dhe tjetrën, dhe nuk kam kompleks ta pranoj. Edhe unë fillimisht kur është ngritur SPAK-u, por kur kam marrë drejtimin Dumani, kam patur pritshmëri që do kishte tjetër ritëm. I kam dhënë benefit of the doubt, kur i thonë, gjithë mirë besimin kam qënë super aktiv në quarjen e mira dokumentave në SPAK. Sepse ja kam drejtuar dhe Altin Dumanit personalisht, sepse kam besuar që ora me të vërtet ka ardhur për të bërë një punë dhe ka ardhur me qëllime të qarta. Por deri tani Adi është e faktuar që Altin Dumani në ndrejtimin e SPAK-ut qëllimin e paska patur të burgos kryetarin e opozitës dhe të mos hetoj krimet zgjedhore. Tash këtu un flas si njëri politik. Pra iku pjesa qytetare, do flas si politik. Një prokurori e posaçme e luftës kundër krimit dhe korrupsionit që nuk heton krimet zgjedhore, që nuk heton vjedhjen e zgjedhjeve, është aleati numër 1
çdo kryeministri. Prap, është me pushtetin, ndihmon pushtetin me dhe atëherë, edhe politikisht të nderuar qytetar ose demokrat ata që na ndjekin. A e kuptoni çfarë do të thotë kjo? Që të vijë Altin Dumani dhe të thotë që janarin e vitit tjetër ne po mendojmë një sistem të mirë që do të adresojë krimin zgjedhor. Po me këto zgjedhje që ikën, po me këto kallëzime që kemi çuar, po me këto vjedhje që janë faktuar, çfarë do të ndodhë? Pra një prokuror që mban burgosur dhe nga ana tjetër ka një gjë shumë qartë për çdo qytetar që ta kuptojnë. Dy janë mundësi se si ti mund ta shuash një opozitë në një vend. E para e nxjerrja jashtë ligji, tentuan, vodhën vulën, logon, simbole, tentoi Edi Rama me gjitha format, ja doli të mbijetoj Partia Demokratike. Kush është mënyra e dytë? Izolon leadershipin, godet leadershipin. Dhe sot që ne flasim, Berisha po shkon në ditën e 197, mos gaboj, në arrest shtëpie, pa prova, pa fakte, pa akuza. Dhe nuk është Berisha aty. Është kryetari i Partisë Demokratike, është kryetari i opozitës të një vendi antar të NATO-s. Pra, qytetarët këtë duhet kuptojnë. Dhe kur kjo i ndodh, këtë kam thënë, u bë koqë e them, kur kjo i ndodh një ish presidenti dhe ish kryeministri, imagjino çfarë ndodh me një qytetar thjesht. Okay. Adi, sot më kanë thënë shumë miq, po ta them. Belind mos u habit nëse Spaku të ngre ty akuz me grupin e ekspertëve në Partinë Demokratike si grupi strukturuar kriminal që denoncon vjedhjet. Se kjo ka mbetur ton, që tash i aferën ke senatori po e bëjmë ne, po e bën PD-ja, po e bën grupi i ekspertëve pranë Partisë Demokratike. Kjo i ka ngelur Altin Dumanit. Keni bër sot ke bër ti 7 pyetje shumë të formuluara, si më thon qartë, ndaj zotit Dumani. Dua t'i shkoj shpejt e shpejt formulimin, mi jep ti një shpjegim për ta divulguar, që ta kuptoj njeriu i thjeshtë në Shqipëri sidomos. Njeriu i do të shtata bashkë apo pyetje pas pyetje? Do t'i prekim nga një me një fjali. Pyetje pas pyetje. Një fjali. A janë vlerësuar nga ju konstatimet dhe vlerësimet e gjykatës posaçme të apelit? Vlerësime të cilat në ditën e do t'i bëjmë publike. Do t'i bëjmë publike për gjithë qytetarët. Ky reagim ka ardhur. Këto pyetje kanë të bëjnë në cilësinë time si kallëzues për rastin 5D. Pra, Dje Dumani, duke qenë se nuk kishte përgjigje për asnjë pyetje që i bëhej, thonte: "Ju si deputet, ju si opozitë, jeni kallëzues dhe me që jeni kallëzues keni gjithë të drejtën të na drejtoheni me shkresë zyrtare për informacion dhe të merrni përgjigje." Çfarë bëra unë si një opozitar i mirë? Ditën e nesërme, brenda 24 orësh, bëra shkresën zyrtare dhe po ja çoj. Dhe do jem në pritje të përgjigjes së Dumanit. Dhe i kam çuar 7 pyetje në lidhje me 5D-n, me që jam unë kallëzues në këtë rast. Në dinin time dhe kreu i grupit parlamentar sot, zoti Gazmend Bardhi, si kallëzues i incineratorit në vitin 2020, kur është depozituar padia e PD-s, ka bërë të njëjtën gjë, i është drejtuar ministër pyetjesh Dumanit, të njëjtën gjë ka bërë sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Noka, me dy raste tjera, me Bolinon dhe një rast tjetër. Pra të gjithë ne sot kemi qenë duke bërë këtë procedurë, duke zbatuar këtë procedurë. Dhe unë i drejtohem me 7 pyetje. E para, ka patur një vendim gjykatës apelit të posaçme, që kërkon që grupi 5D-s të hetohet si grupi strukturuar kriminal, që thotë që punonjësja Jona Bejko, që thotë që hoteli në Durrës është i Lali Erit, të merret në pyetje, këta se kanë marrë në pyetje. Pra edhe nxjerrin në përgjime që punonjësja e 5D-s, thotë Erjon Veliaj ose më saktë Lali Eri, është pronar kë hoteli 50 milionë euro në Durrës dhe këtë vajzë nuk e pyet asnjëri, e lën punë vet kët. Që kjo duhet të ishte thelbi. Pra këto referimet dhe këto kërkesat, sugjerimet po mirë, sugjerimet që ka bërë gjykata e apelit posaçëm. A i kanë marrë parasysh ta zotrinë tashin në hetime? Sepse kanë dhe detyrues, është vendim gjykate. Kjo është pyetja e parë. Pra këto që ka thënë gjykata, i keni marrë parasysh apo s'kanë rëndësi fare këto? Pra pyetja nuk është pyetje retorike, është një pyetje që meriton një përgjigje po ose jo. Meriton përgjigje po dhe shteruese patjetër. Pyetja e dytë më duket e drejtë për drejtë, po kam nevojë të di pse e artikulimit kështu. Ju keni pyetur, a është identifikuar titullari i autoritetit kontraktor? Dhe unë këtu do të vinë ndihmë edhe ty, a di nëse më jep mundësin javën tjetër të të sjell një rast për shembull të titullarit të autoritetit kontraktor, që bëhet fjalë për kontratën e demolimit, ose më saktë atyre që na ndjekin, të shkatrimit të banesave ke Muslim Keta, dhe më pas hapjen rrugë të ndërtimit me 5D-n, edhe të ndërtimit dhe të vjedhjes truallit dhe ndërtimit të pallateve të reja, ja kam gjetur unë Spakut, meqë nuk e gjejnë dot, ja do e gjej unë një rast. Nëse ti më jep mundësinë vi javën tjetër me firmë dhe me vulë bashkista tregoj kush është titullari i autoritetit kontraktor. Por meqë këta e kanë problem se ta kuptojnë qytetarët. Aty ka disa detyra Spaku për të bërë dhe i lehet sërish nga gjykata posaçme i thohet ore hetoni rolin e titullarit autoritetit kontraktor. Thënë shkurt, kush i ka firmuar sot tenderat që ka marrë 5D-ja? Erjon Veliaj, Arbër Mazniku, Taulan Tusha, kush nga këta?
ka një emër aty, ka një përgjegjësi. E keni bërë se kjo nuk përmendet fare. Sepse është rast unikal tu, shkojnë në burg, roje, pastruse. Dhe kam ndjesi që ti e di që ata se kanë bërë, prandaj e ke për këtë pyetje. Po patjetër, se kanë bërë sepse dalin emrat aty. Del Erion Velia aty, del Armazniku, dalin njerëz tjerë, pra dalin titullarët. Të kërkoj ndjesë për ignorancën time. Po mua më duket një lloj sa trimëri naive, aq një lloj rreziku i një dështimi spektakolar nëse kjo konfirmohet, edhe njëkohësisht a nuk vijnë. Dhe kjo është jashtë pyetjeve tua, tash kjo është pyetja ime. A nuk vijnë prokurorët në një rrezik ekzistence profesionale, por ndoshta edhe një përballje me ligjin, në rast se për shembull një procedurë e tij e tillë, e cila është protokolare, common sense, normale për të bërë, ata nuk e kanë bërë duke marrë një vendim për të mos ta bërë, në të qëllimshme. Pikërisht për të faktuar këtë që sapo the që ta kuptojnë qytetarët, për të faktuar këtë që sapo the, i njëjti prokuror që ka Tiranën, çështën e Tiranës, Dritan Prençi, ka patur dhe çështjen e incineratorit të Fierit. Se këto kanë bërë diçka, e kanë coptuar dosjet në tre, për të mos i ndjekur si grupi strukturuar kriminal. Që e di një Shqipëri e tërë që këta janë një grupi strukturuar kriminal. Dhe çfarë ka ndodhur? Tek dosja e Fierit, vetë gjyqtarja, kur jep vendimin, thotë që, që prokurori, në këtë rast prokurori që ka sot Tiranën Prençi, nuk ka kryer një hetim të plotë detelluar. Ka lënë akte jashtë. Kjo është e shkruar, kjo është e shkruar e deklaruar dhe e njohur. Po po, e deklaruar, e shkruar në vendim gjykate. Dhe çfarë ka bërë? Partia Demokratike, në mos gaboj, kanë qenë 11 deputet të saj, o në muajin janar, o në muajin shkurt, e kanë marrë këtë vendim të gjyqtares, e kanë përcjellë me shkresë zyrtare, e kanë referuar në ILD. Por çfarë ndodh aty? Në ILD, kreu ILD-s është Artur Metani, drejtori, ish drejtori juridik i kryeministrit Rama, që hartonte kontratat e incineratorit, 17 vendime të incineratorit. Është një cikël, është një rreth i mbyllur. Vicioz i mbyllur. E njëjta gjë ndodh me prokurorin e përgjithshëm. Irena Gjoka Shpata Maneku, kjo që nga 22 masa i dogji 14 dhe ka lënë 8, kjo sot po hetohet për atë skandalin e saj në Greqi, nga prokuroria e Tiranës dhe prokurori i përgjithshëm, që është Olcian Çela, që është një nga miqtë më të ngushtë Erion Veliajt, që ka në kabinetin e tij persona që janë të lidhur ngushtësisht me incineratorin e Tiranës dhe me mbrojtjen e interesave në Zimbabwe. Kjo pik, kjo pikturë që këtu nuk ka njerëz që nuk e di. Domethënë kjo kjo kornizë që ti përshkruan tani, do të duhet kjo ta shqetësoj opinionin publik apo justifikimi nga brenda mund të thotë miku i filanit, krushku i fistekut, të qenit në një vend ose miqësitë relative ose rrethanore nuk përbëjnë rrezik për procedurën, mund të thonë ata. Po, patjetër, sepse në fund të ditës do duhet provosh me prova dhe me fakte përfshirjen. Por në këtë rast po ju flas për pra, nëse në rastin e Olcian Çelës dhe gjyqtares me tre mbi emra, un nuk kam një dokument ta provoj lidhjen, përpos aludimit që interesat i puqen në një moment saktuar, në rastin e incineratorit të Fierit është vetë gjyqtare që thotë prokurori nuk ka kryer detyrën. Dhe nuk është thelluar në hetim. Dhe çka ka ndodhur? Ne e kemi çuar në ILD, ILD-ja e ka refuzuar, ka kthyer një përgjigje sa për largojën. E kemi referuar dhe në KLP, nga KLP-ja nuk ka ende përgjigje. Kështu që ne kemi zbatuar të gjitha procedurat ligjore. Ajo çka prokurorët duhet të frustruese në një kuptim kur ti tenton e çon në disa faza diagnostikuese të përdal një dokument për të treguar për shkakun sistemi drejtësisë që ka një tendencë për vetë shëndetësim, ata bëjnë një lloj kompartimentalizimi, çfarë do të themi kështu, ëh. Pasojnë topin sa në një institucion në institucion tjetër, mbyllin një sy diku vendojnë procedurën etj., por harrojnë diçka. Vepra e shpërdorimit detyrës të paktën mbetet aty për 10 vite. Nuk do jetë Edi Rama. Thuaj edhe një herë, domethënë ideja është që nuk do jetë Edi Rama dhe 10 vite në pushtet. Me ekzaminimin e vendimeve ose të procedurave do të bëhet edhe pas 10 vjetësh. Shqipëria nuk do jetë në thundrën e Edi Ramës dhe regjimit Edi Ramës dhe për 10 vjet. Për këtë janë të bindur kushdo. Okay. Zyrtar i shtetit shqiptar. Kalojmë pak në pyetjen e tretë, sa procedura tenderuese të përfituara nga subjekti 5D Konstruksion janë vlerësuar në shkelje të ligjit. E di pse ta bëj, e di çfarë do të thotë kjo. Kur kam çuar un kallëzimin, kam çuar 45 tendera që i kam gjetur unë me vullnetar të fushatës. Ndërkohë, aty janë hetuar 1/3 në dosje. Si justifikojnë ata? Nuk e di, duhet na japin përgjigje. Okay. Dhe kjo thohet edhe nga gjykata e apelit, do të thonë mos harro tjetrën. Këtë e konstaton dhe gjykata e apelit.
Posaçëm. Ti nuk pret. Do të njëjtën gjë. Ti nuk pret që ata të bëjnë një konferencë. Jo, unë jam kallëzues. Do të ne kemi vepruar kështu, kemi vepruar kështu. Jo, ata do të kthejnë përgjigjen, nëse kërkojnë të ruhet sekreti hetimor, unë jam i detyruar. Jo, unë jam i detyruar të ruaj sekretin hetimor, pra sepse e përcjellin në shkres kur e shkruajnë. Nëse nuk kërkohet të ruhet sekreti hetimor, unë mund ta bëj publike. Dhe Belindi, ata e din, prokurorët atje e din që me ty ata nuk mund të japin përgjigje. Jam kallëzuesi. Nuk e japin dot përcipta. Jo vetëm aq, po kam përshtypjen që ti e njeh shumë mirë Lëndën. Njoh Lëndën dhe i kam çuar, domethënë ata nuk kanë bërë as ai sa ne i kemi kërkuar në kallëzim, në dosje. Jo më të thellohen dhe të gjejnë më shumë prova. Okay. Uroj ti e mund gabim, sepse ka thënë diçka Dumani dje në parlament, që ju nuk e keni gjithë informacionin, keni një informacion shumë të limituar. Uroj ti e mund gabim. Por me çka kemi parë deri tani, nuk kemi ne gabim. Shikoj, në qoftë se ta supozojmë vetëm për një çast, që presionet, mos presionet, ajo moto e famshme, një hap për para, dy hap mrapa, po një hap për para, po edhe një hap për pësipet, po në qik, po të se, po pavarësisht që ndodhë, në në presionin e madhë, ndarjen e madhe që ka Shqipëria, presionin e madhë që bëhet mi sistemin e drejtësisë, naturisht presionin e madhë që bëhet qeveria, zë të futet burg. Në qofë se Dumani ka të drejtë, dhe ju nuk keni informacione durë, ç'a do ndodh? Si do silleni ju kur ta mësoni që s'pas keni pasur të duhur? Asnjë fije kompleksit kërkoj ndjes nëse kam qenë un gabim. Po në fakt Duart Trokas drejtsinë që ka bërë drejtsinë. Po në fakt trakea jote çfarë të thot? Kam përshtypjen që fatkeqësisht ka mund të drejtë. Ka Partia Demokratike drejt dhe fatkeqësisht ato Duart Trokitje që mori dje Dumani nga deputetët e Partisë Socialiste janë edhe çmontimi final i figurës që Dumani kishte ngritur. Duhet të ishte ndier shumë keq. Domethënë ata që duhet të dridhen dje në parlament, ata që duhet të dridheshin dje. Duhet të dridheshin dje nga prezenca e Dumanit në parlament, patën kurajon, e morën në mbrojtje Duart Trokistin, i dolën në krah, nuk mundet një deputet e re si Elda Hoti, ndërkohë që bënte pyetje që kryesisht i ka bërë gjykata e posaçme apelit, ia bën Spaku dhe i lën detyrat, pra nuk jepte opinionet e saj. Ndërhyn drejtuesja e seancës Ermonela Felaj, merr në mbrojtje Dumanin, i ndërpret fjalën dhe Dumani e intimidon dhe pse deputeti ia përmendte fjalët e gjykatës apelit, Dumani i thonte ti po fyen prokurorët dhe po etiketon prokurorët dhe punën tonë. Kur ndërkohë deputetja zonja Elda Hoti po përmendte fjalët e gjykatës apelit. Okej, okay, do të kalojmë në një tjetër dhe në këtë rast në pyetjen tënde, pyetja është shumë precize. Ka një lloj provokimi të dallushëm dhe njëkohësisht nuk është pyetje e lehtë, sepse nuk mund ta anashkalosh. Ti thua, a janë pjesë e hetimit leje të ndërtimit të përfituara nga ky subjekt me firmën e kryebashkiakut Erjon Veliaj? Se çfarë ka ndodhur? Pyetja e natyrshme që më vjen në këtë çast është kjo. Ti je në gjendje ta konfirmosh që Erjon Veliaj, kryebashkiaku, ka një firmë të pa diskutosh me aty dhe a mund mos merret kjo në konsiderat nga Spaku? Jo, jam publike këto. Shiko, kanë marrë 4 leje ndërtimi këta? 3 kam faktuar unë. Informacionin zyrtar janë 4, po 3 kam bërë unë publike. Ka një tabel kur merret, kur fillon ndërtimi, hapja e gropës, kur merret leja ndërtimit, vendoset tabela aty. Vendoset emiratimi lejes. 3 leje ndërtimi, të paktën që i ka marr 5D-ja, që janë 5 drejtorët, janë me firmën e Erjon Veliajt. Është në tabelë ajo. Duhet të qendrohet edhe një çik këtu. Po, është emiratuar nga Erjon Veliaj me firmën e tij. Ti në një kuptim i trajton si të ritarduar këtë zotrin. Klasa parë, klasa dytë. Po kjo duhet të jetë shumë, ata duhet të nxehen, shumë duhet të shqetësohen. Dhe njëkohësisht po të kisha qenë vendin e tyre. Ata janë kolegë Erjon Veliaj, pse do nxehen? Që s'ka, ata Erjoni i gjetin në gjendje shumë optimale. I gjetin një organizatë të mirë strukturuar, tha, të organizuar mirë, ne e paguajmë me buxhetin e Partisë Socialiste. Pra rrogën këtyre e jep Partia Socialiste, ishin fjalët e Erjon Veliajt. Dhe Erjon Veliaj foli për kolegë, këta janë kolegë të Veliajt. Okej. Çfarë problemi kanë? Pyetja tjetër është shumë interesante, është regjistruar nga ju kryetari i bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj në regjistrin e njoftimeve të veprave penale. Do të thotë, a është i pandehur apo jo? Ai keni komunikuar akuzë apo jo? E thon thjesht. Pra do të thotë, ky kryetari i bashkisë. Kam një përshtypje që di gjë që këta drejtorët e tij kanë vjedhur gjapo, as ky s'di gjë. Pra ky di, keni në lidhje ju të këtij, ky që firmos lejet e ndërtimit. Ky që është titullari i autoritetit kontraktor. Në fakt, ky njeriu që këta i ka shtabin e tij elektoral. Dhe këtu vim ke informacioni për cilin zoti Dumani thotë që nuk e keni ose e keni ose se keni të plot ose e keni të pakt. Sipas asaj që ti ndjen, jo di, është kryetari Veliaj në regjistrin e njoftimeve të veprave penale? Në dinin time jo, zyrtarisht për sa kohë nuk është zyrtarisht, nuk është.
Unë nuk e di se që bën prapa kuintave, cilat janë dëshirat e prokurorve, po zyrtarisht unë nuk kam informacion tjetë për këtë qështje, të jemi kujdeshëm. Di që ka një jetim pasuror për qështje tjetër, por për këtë qështje jo, se duhet të jemi korrekt, deri në fund. Një tjetër pyetje që ti bën, dhe këtu kemi dhe pak minuta më thotë regjia, pastaj do të lidhemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dashur shikues, sepse edhe pse ka qenë jashtë vëmendjes përgjithshme, ka ndodhur atje atentat ndaj ish-presidentit Trump, duke e komplikuar shumë gjithçka në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një gjendje e çuditshme në atë vend, gati më vjen të them që shpresoj shumë t'ia dalin amerikanët në këtë rast. Edhe uroj me gjithë zemër që të ndodhë kjo në emër të një të mirë universale. A janë evidentuar nga ju cilët janë katër kompanitë e ndërtimit në pronësi të këtyre shtetasve në Klapa, ke thënë, edhe në dal nga akt ekspektimi i telefonit punonjësve? Pra, çka ka ndodhur aty? Punonjësit Jona Bejko. Kur janë bërë, janë sekuestruar telefonat? Kjo zonja apo zonjush nuk e di, e cila ka thënë që Lali Eri është pronari i hotelit 50 milionë euro në Durrës, i shkruan punonjësit tjetër të 5D që pronarët tan, pra Molla dhe Qato në këtë rast, pronarët faktik, kanë katër kompani ndërtimi, thotë. Dhe këtu po vinë leje ndërtimi, hotele, miliarda, dhe ne marrim 600.000 lekë qenta. Shkosi u zhvillua ngjarja e sekuestrimit të hotelit të Tiranës? Shkosi vetëm një sekundë, prandaj nuk pyetet kjo Jona Bejko, se po u pyet kjo, do duhet flasi kush janë këto katër kompanit e ndërtimit. Akoma nuk është pyetur zonja Bejko. S'pyetet kjo. S'pyetet, ta themu, se do pyetet kjo. Jore. Vetë është qesharake e gjitha. Unë e kuptoj këtë që thua ti dhe habin që shpreh. Po ka qesharake. Si evoluoi gjatë javës që nga era e kaluar që u fol në programin e Meços? Vazhdon hoteli, vazhdon hoteli pushimet. Punën, ne morëm atë ditë zyrtarisht, po mjaftonte ajë që ti ti vesh drynin spakut. Mjafton ajë ti vesh drynin. Domethënë kjo qesharake live në emision, telefonohet hoteli që është sekuestruar 6 orë më përpara nga spaku, ti jep një ofertë të mirë, vazhdon puna si okay, business as usual. Pyetja e fundit që ke bërë është, a janë kryer veprime hetimore të kërkuara në kallëzim për dokumentacionin pronësor të tokave mbi cilën janë miratuar lejet e ndërtimit për subjektin 5D Konstruksion? Se kanë çik falsifikime aty edhe ke pronat, edhe ke toka. Po nuk i ndajmë ne, se këtë kanë gabuar këtë radhë. Unë e kam thënë publikisht. Jo, kush i ka bërë, kujt nuk i ndajmë? Sharra nuk i ndajemi ne bandës së 5D-s, bandës Bashkisë Tiranë, hajdutëve të Bashkisë Tiranë, nuk i ndajemi me letra deri në fund. Dhe nuk i ndajemi edhe llogaridhënies që do duhet t'i japi në këtë rast organi ligj zbatues që është paguar. Ma shpjego edhe një herë pse e përmendë atë 10 vjetshin, si më thën krimi nuk harohet edhe po të kalojnë 10 vjet nëse sepse në çdo moment mundet të kallëzohen për shpërdorim detyre. Cili do zyrtar që shkel ligjin. Sistemi politik do ndryshojë. Cili jo, edhe po nuk ndryshojë, nuk ka lidhje. Cili do zyrtar që shkel ligjin, brenda 10 vitesh do mundet të kallëzohet për shpërdorim detyre, në rastin që nuk ka kryer detyren. Ka fshehur akte, ka shkruar fakte, ka fshehur fakte. Kam dhe një pyetje të fundit. Dhe ka favorizuar dy grupet strukturuara kriminale që kanë një kokë, që është Elion Veliaj, në këtë rast grupin e 5D-s dhe grupin e Incernatorit Tiranës. Dhe e turshme është, nuk dua t'i ke pa e thënë këtë, Adi, pas ati presioni shumë pozitiv që u bëdi në parlament, pyetjeve që ishin të mirë strukturuara që ju drejtuan Altin Dumanit, sot spaku për të fshehur skandalin dhe dështimin spektakular me Incernatorin e Tiranës dhe me tet masat që ata e din shumë mirë se mjafton të shohësh në Teams dhe ti e di që asnjë nga këta individët nuk është në Shqipëri, çfarë bën? Rihapën 21 janari. Dhe kanë zhvendosur të gjithë vëmendjen e 21 janari, që është një çështje e zauruar, kanë kaluar 13 vite, për të marrë me 21 janarin, për të marrë me opozitën. Nuk merret njerëj me vjedhjen që ndodh çdo ditë. Do të thotë mendon që atje bëhet një lloj ekuivalentimi, pra, bëhet një lloj baras peshimi që të gjitha palët janë të angazhuar me diçka. Kaq shumë i angazhuar dhe i përditësuar me agjendën politike të ditës së Partisë Socialiste, sa me drejt Spaku sot mund të konsiderohet një organizat partnere e Partisë Socialiste. Shikoj, unë kam drejtuar vetë organizat partnere në PD, FRPD-n. Termi organizat partnere janë organizatat satelite të forcës politike, drejtohet rinia, drejtohet forumi gruas e tjerë, po që janë në funksion, kanë autonomi, kanë kryetarë, dhe unë kam qenë kryetarë, po dhe unë punoj për partinë. Isha në funksion të po partisë nga mëmë. Nga ju kanë mësuar kështu që, të spakut, kështu që këta, me sa duket janë kryer në organizat partnere të Partisë Socialiste, homolog Dumani duhet ketë kryetarin e gruas dhe kryetarin e forumit rinor ke PS-ja, dhe janë gjithë në shërbim partisë, shtetë, kaqë.
Kam baruar kjo është? Është ekuacioni mbyllur kjo? Vëmendja vazhdon, observimi vazhdon, skrutini vazhdon. Jam shumë kurioztar të di, ndërkohë je i ftuar dua të tenderi me arsye të sjellim dokument të ta nxjerrësh në ekran. Në ekran patjetër. Sepse vetëm kur mendoj që si është varfëruar ky vend, si është turpëruar ky vend, si është goditur në psiqik njerëzit e këtij vendi që janë një pjesë janë larguar, po ata që janë këtu janë seriozisht që të hidhet Xanax në Bovill. Që të kemë mundësi të flenë njerëzit 24 orë pa një dramë të tmerrshme. Tendet fundit që ishte drama e dramave sot, kreu i KLSH-s raportonte në kuvend që gjatë 2 viteve të kaluara, mos gaboj, apo 3 viteve janë shitur akullore të cilat kanë patur element kancerogen në këtë vend dhe janë shitur dhe janë lejuar përmes AKU-s. Domethënë të kishte drejtësi, të kishte spak, ja po e heqim nga incineratori, po e heqim nga 5D-ja. Sot shkohej ke AKU-ja, i dhe e dryni AKU-s, mereshin të gjithë në pytje dhe qoheshin para ligjit. Flasim për shëndetin e qytetarëve të Republikës Shqipërisë. Dhe këtu po flasim prapë ne për spakun. Për Belindi, takojemi të martë në që vjen. Me kënaqësi të madhe. Shumë opozitar i mirë jeti. Detyrën po bëj. Bëni atë qeverinë hije që të dinë njerëzit që jeni ndryshe dhe që Shqipëria të marri shpresë. Bëjeni çik me dhimbje, bëjeni çik me fuqi. Patjetër. Natyrisht doktori, doktor Berisha, dhe... si kryetari i Partisë Demokratike duhet të ketë ndjeshmërinë e përgjithshme në këtë vend dhe duhet ta shohin me shumë problem faktin që goditet gjithmonë opozita dhe ka një mision aty për ta shkatërruar. Është qendron dhe kjo. Jam të po ndërkohë keni parasysh që edhe një 4 vjet tjetër këtu do ngjerim vetëm ne të dy në bulevard do ecim se 15 sekonda dhe këtë duhet ta them. Ka një arsye pse goditet në fakt edhe Berisha. Është njeriu që ka artikuluar më shumë nga të gjithë këto akuza, këto skandale, këto fakte, shtuar diçka tjetër. Ka goditur të gjitha bandat në këtë vend me emër. Dhe sot goditet ai zotëria. Është ai në arrest shtëpie, pa prova, pa fakte, pa akuzë. Dhe fajin e ka opozita. Faleminderit Belindi, faleminderit që erdhën në studio. Faleminderit shumë. Të dashur të rishikues, do të shkojmë pak, do të flasim pak për diasporën, votën e diasporës.